Partitë dhe koalicionet politike në garë për 14 majin patën afateri në mesnat për të dorëzuar në KQZ listat me emrat e kandidatëve për kryebashkiak dhe këshillat bashkiak. Për procesin e përgatitjeve të zgjedhjeve kemi në një linjë të drejtë për drejtë gazetaren ton Mola Luku. Mola, të përshëndes, i dorëzuan të gjithë në kohë? Katerina, të përshëndes, atëherë gjatë ditës së djeshme në orën 12 të natës ishte dhe afati i fundit i Komisionit Qendror i Zgjedhjeve për dorëzimin e kandidatëve dhe të koalicion dhe të këshillave bashkiak për partitë politike të cilat do të marrin pjesë në garën e 14 majit. Gjatë ditës së djeshme të gjitha partitë politike përfshirë dhe partitë e mëdha kanë dorëzuar listën e kandidatëve dhe të këshillave bashkiak, duke përfshirë këtu Partinë Socialiste, Partinë Demokratike të komanduar nga Enkeli Dalibeaj dhe Koalicioni Bashk Fitoj me cila bën pjesë Ali Berisha dhe partitë e tij aleate, Partia e Lirisë, Partia Demokristiane dhe Partia e Bashkuare të Drejtave të Njeriut. Edhe pse ne nuk kemi një listë zbardhur ende të Partisë Demokratike të komanduar nga Enkeli Dalibeaj, mësohet se lista e këshillave bashkiak dhe lista e kandidatëve është një listë e pjesshme dhe jo në të 61 bashkitë të vendit. Gjithashtu mësohet se edhe Partia e Lirisë me koalicionin Bashk Fitojmë ku përfshihet Partia e Lirisë, Partia Demokristiane dhe Partia e Bashkuare të Drejtave të Njeriut kanë dërguar listën e plotë të kandidatëve përfshirë aty dhe listën e këshillave bashkiak një lloj ka bërë edhe Partia Socialiste. Mund të themi se këto tre partitë më të mëdha, të cilat do të bëjnë garë në 14 maj për zgjedhjet lokale, kanë respektuar edhe afatin e fundit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ku para orës 12 të natës të tre këto partitë të mëdha politike kanë dorëzuar listat dhe këshillat e tyre bashkiak. Por çfarë bie në sy në këto lista, Mola? Duke ju referuar të treja listave. Ajo që farbje në sy, Katerina, është se duket se lista e këshillave bashkiak të koalicionit bashk fitojnë, ato kanë respektuar përqindjet të cilë nga zgjedhjet e kaluara dhe Sali Berisha së bashku me tre partitë e tij aleate kanë vendosur të ndajnë këshillat bashkiak. Gjithashtu nga ana tjetër ne kemi Partinë Demokratike e cila ka shkuar me një listë të pjesshme duke mos çuar një listë të plot kandidatësh në të 61 bashkitë të vendit, po duke dërguar ato deri më tani me aq informacione sa kemi në gati 16 bashki. Mësohet se Partia Demokratike ka vendosur, e komanduar nga Enkeli Dalibeaj, ka vendosur të mos marrë pjesë nga tre bashkitë më dha, atë të Shkodrës, të Durrësit dhe të Elbasanit. Gjithashtu përplasja që më parë ka pas mes Partisë Demokratike të Enkeli Dalibeaj dhe asaj të Sali Berishës, kanë djerë që të respektojnë Partia Demokratike Enkeli Dalibeaj, të respektojnë edhe kandidatët e primareve, duke mos pasur përplasje dhe duke marrë fjalët e deputetëve mbështetës të Enkeli Dalibeaj, të cilat janë shprehur pak më parë se duhet të shkojnë vetëm me këshillat bashkiak dhe jo me kandidat, por me sa duket të zgjedhur një listë e pjesme, ku Enkeli Dalibeaj ka vendosur të garoj dhe me kandidat, duke mos përfshirë disa nga bashkitë më dha, pasi Tirana, si që kemi mësuar, Roland Beko do tjetë kandidati Enkeli Dalibeaj për të marrë pjesë në Tiran. Nga ana tjetër në koalicioni Bashk Fitojmë dhe Partia Socialiste kanë vendosur të shkojnë në lista të plota në të 61 bashkitë e vendit. Por ndërsa KQZ pritet miratoj këto lista, Mola, ka se ende nuk ka një vendim për ankimin për regjistrimin e koalicionit Bashk Fitojmë. A ka afate për këtë vendimarrje? Ka qenë përfaqësuesi ligjor i Enkeli Dalibeaj Tindrit Sefa, i cili ka ankimuar në fakt edhe regjistrimin e koalicionit Bashk Fitojmë, ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe pse regjistroi këtë koalicion, nuk përfshiu aty Partinë Demokratike të drejtuar nga Sali Berisha, pasi këto ishin dhe të dhëna që ishin shkruar në dokumentin e koalicionit Bashk Fitojmë. Pas kësaj, përfaqësuesi ligjor i Tindrit Sefa i Enkeli Dalibeaj ka kërkuar që të mos regjistrohet koalicioni Bashk Fitojmë për shkak të përdorimit të emblemave dhe logos së Partisë Demokratike, ku këtë të drejtë sipas kërkesës ankimore Partia Demokratike nuk ka asnjë lloj koalicioni dhe për këtë shkak përderisa është vendosur dhe emri i Partisë Demokratike me kryetar Sali Berishën duhet të regjistrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për garën e 14 majit. Deri më tani, Katerina, sipas informacioneve për këtë kërkesë ankimore është vendosur vetëm relatori Elvis Çefa, por në fakt nuk është vendosur ende një datë se ku do të merret parasysh kjo kërkesë ankimore e përfaqësuesi ligjor të Enkelit Alibeaj, ku në fakt
prite që të miratohet edhe lista e këshillave bashkiak dhe të kandidatëve që do të marrin pjesë në 14 maj, pa do të jetë kryekomisioneri cili bashi i cili do të vendos për regjistrimin e këshillave bashkiak dhe të kandidatëve të në garën e 14 maj, por ende nuk është vendosur në fakt një datë për komisionin e ankimeve dhe sanksioneve për të marrë parasysh dhe për të shqyrtuar këtë çështje të përfaqësuesi ligjor të Enkeleda Alibea për ç'regjistrimin e koalicionit Bashk Fitoj. Megjithatë, Mola, mund themi se nuk është një situatë edhe aq favorite kjo e Partisë Demokratike kur jemi shumë pranë zgjedhjeve. Sa do ta dëmtojë një situatë e tillë? Në fakt që regjistrimi koalicionit Bashk Fitojmë, Katerina, mund të themi se mund të heqë nga gara rreth 61 kandidatë dhe 61 lista të këshillave bashkiak. Kjo në fakt mund të jetë një problem për opozitën ku do të ngelet vetëm Enkeled Alibeajt si pjesa e dytë, si forca e dytë në fakt opozitare e cila është përkajsisht sa e madhe sa edhe koalicioni Bashk Fitojmë një herazi me Sali Berishën. Mund të themi se këto probleme do të sjellin më shumë opozitës sa mazhorancës. Pasi nëse që regjistrohet koalicioni, Bashk Fitojmë do të ikin nga gara rreth 61 kandidat dhe 61 lista të këshillave bashkiak. Ndërkohë, ditën e djeshme është shfaqur edhe Lulzim Basha në skenë. Po, në fakt, Katerina, gjatë ditës së djeshme ish kryetari i Partisë Demokratike, njëherës deputeti i Parlamentit Lulzim Basha, mori pjesë në seancën parlamentare ku ishte prezent edhe presidenti i Austrisë. Mund të themi se ai u shpreh se do ta mbështesë fushatën e Partisë Demokratike dhe do të jetë i gatshëm për të marrë pjesë dhe sipas tij Partia Demokratike do të fitojë. Kto kanë qenë deklaratat e deputetit Lulzim Basha ku në fakt ishte ka ikur nga skena për një farë kohë në momentin që ai dha dorëheqje nga partijës si kryetari i Partisë Demokratike, ku më parë në fakt edhe ish deputet në mbështetës të ti, janë shprehur se ai është një shkuar e Partisë Demokratike, por edhe pse në Partinë Demokratike në regjistrin e partive të regjistruara në rrethin gjyqësor Tiranë mbetet ende emri i Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike. Qartë, Mola, falenderoj shumë për këtë lidhje.